Nëse përmes një seancë gjyqësore do të bëhet paraqitje materialeve nga autoritetet serbe kundër kreut të AK-s Ramush Haradinaj. Kështu ka deklaruar vetë ish-kryeminist Haradinaj përmes një statusi në rrjetin social Facebook. Haradinaj ka kërkuar që nëse edhe përfundimisht të përfundojë kjo farsë gjyqësore, siç thotë ai, të imponuar nga Serbia. Në seancën e javës së ardhshme, shpresoj që përfundimisht të marrë fund kjo farsë gjyqësore e imponuar nga Serbia. Më lejoni që edhe një herë t'ju falenderoj për mbështetjen ndaj meje, të manifestuar gjithë këto ditë, si dhe për besimin e palëkundur se gjithçka rreth ndalesës time kthej rishte politike. Për Haradinaj fol sot edhe në kompleksin memorial në Turqisë të Putejevës. Për të folë vëllajza e parazitit Agimi, i cili falenderoi Haradinaj duke thënë se kompleksi memorial në Turqisë të Putejevës filloi në vitin 2004 si ide e ish-kryeministit Ramush Haradinaj. Kë kompleks, kë memorial, vërë themeli ti filloj me 2004, për vjetorin e vitin 2004. Ideja e këti memoriali, e këti kompleksi, ishte komandantit, ishte kryeministrit, zotit Haradinaj, të cilin e përshëndetim sot nga këtu, dhe i themi se jemi me të, i cili po mbahet pa drejtësisht me Francë dhe i dëshirojmë kthim sa më të shpejtë në Kosovë. Haradinaj ishte arrestuar në bazë të një urdhër arresti ndërkombëtar të lëshuar nga Serbia. Tash në një muaj ndodhet në Francë, i ndaluar nga autoritetet franceze, në pamundësi të largimit nga ky vend deri në një vendim përfundimtar të autoriteteve franceze për lirimin e tij të plot apo ekstradim.